gjëra të tjera. Në këtë kohë është një kohë opozitarizmi, kështu që të fortë, sepse situata është e tillë, dhe patjetër që është lajm shumë i mirë që në Partinë Demokratike shprehet gjërë me votë në mënyrë të përshtritur, pra jo një eveniment shkëputur, sepse ka qenë, unë besoj që si proces, kush do të analizohet e ftohtë. Unë kam detyrë të analizoj procesin e Partisë Demokratike, politikisht e bëj, sepse është një risi, nuk ka pasur 4-5 votime të një pasnjëshme, të ngjërsi e kaq të madhe, qofshin të asaj që është trupa e partisë, qoftë edhe ballafaqimin e drejtë për drejtë, siç ndodhi elektoral që ndodhi në 6 mars. Pra, këtu dallon nga gjithë të tjerat, nga një votim rutinë që ka qenë dikur, ai proces i cili u pakëzua me të drejtë me emër rrit themelim, ishte i tillë, sepse të votosh, të konfirmosh rezultatet e një kuvendi me referendum sërish me një votim të tjerë, të shkosh sërish të bësh votimet të tërë trupin e partisë dhe sërish të kthehesh edhe për zgjedhur kryetarin e partisë, është një sfidë që kushdo i drejton partinë, sigurisht kush nuk merret me këtë punë dhe nuk e njeh këtë specifik, komendet i ka të kollajshme. Është si unë të them që nga sot dhe nesër. E ke për Dudushin? Jo, s'kam, e kam me ty unë. Ti më ngacmove për Tiranën, nuk kam me Dudushin asgjë. Dhe është nga sot nga nesër, unë të them nesër për 24 orë bëj një emision të ri. E do më thuash, më duhet që të stabilizoj formatin, e gjitha më duhet koha. Mendoj një forcë politike që nga 11 dhjetori dhe deri në 22 maj, llogaritën i kohën, në 5 muaj bën 4 votime të njëpasnjëshme plus dhe futet dhe një gare elektorale, në cilën shënon dhe aty njërisi, pra në të tirën e vetë, dhe harrin të gjej edhe një sinkron politik edhe me atë që, që praktikisht përbënde, si që ishte LSI-ja, që përbënde qëndërimi balë për balë me problemin. Kështu që duhet të them, është një moment i fort ndryshimi.